Gazetari plas bombën nga spitali Shefqet ndroqi. Ministria po na gënjen, ja çfarë u zbulua. Gazetari televizionit News 24, Erion Skëndaj, ka bërë një deklaratë tepër të fortë teksa po raportonte live përpara spitalit Shefqet ndroqi në Tiranë. Ai ka deklaruar se shifrat e raportuara nga Ministria e Shëndetësisë në lidhje me pacientët e shtruar në të dyja spitalet COVID nuk janë të vërteta. Sipas tij, aktualisht janë 270 qytetarë në spitale dhe jo 124, siç u tha në raportimin zyrtar nga ministria. Ndërkaq ai ka theksuar se kapacitetet në të dyja spitalet janë drejt ezaurimit, ndërsa shtoi se pacientët nuk po marrin shërbimin e duhur, pasi sipas tij nuk ka personel për t'i ushqyer dhe higjienizuar. 270 shtruar në të dyja spitalet COVID dhe jo aq sa thot Ministria e Shëndetësisë. Ministria kur thot atë shifër, i referohet vetëm personave që kanë rezultuar pozitiv. Nuk tregohet realiteti. Në spitalin ku jam aktualisht janë 7 intubuar dhe jo 4. Shifrat që jep ministria nuk janë të vërteta. Po ezaurohen kapacitetet në të dyja spitalet. Janë 50 vende të lira në të dyja spitalet. Dy spitalet COVID në fakt po vuajnë, por sipas ministrisë kanë 124 pacient. Apeli drejt për drejt i vetë pacientëve është fakti se ka një numër relativisht të vogël të infermierëve në raport me pacientët. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.